Ky vit ka shënuar më pak aksidente rrugore, ndërsa numri atyre që kanë humbur jetën është më i ulët. Sipas Instat, në muajin tetor 2022, numërohen 84 aksidente rrugore nga 127 ndodhura në muajin tetor të 2021-shit. Numri aksidenteve rrugore është ulur me 33.9%. Numri aksidenteve me persona të vrarë dhe të plagosur rezulton 105 persona nga 179 në muajin tetor të 2021-shit. Aksidentet shkaktohen nga drejtuesit e mjetit kryesisht të rinj. Aksidentet rrugore në 82.1% të rasteve ka ndodhur si pasojë e sjelljes së drejtuesit të mjetit. Numri më i lartë i aksidenteve në këtë periudhë është kryer nga grup mosha 25 deri në 34 vjeç, duke zënë 36.9% të numrit të aksidenteve gjithsej. Aksidentet në këtë grup mosh janë ulur me 11.4% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Po ashtu bien aksidentet edhe për 10 mujorin. Në 10 mujorin e vitit 2022 numëroheshin 968 aksidente rrugore, nga 1151 aksidente rrugore të ndodhura në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Numri aksidenteve rrugore është ulur me 15.9%. Numri të aksidentuarve është 1362 persona, nga 1570 persona të aksidentuar në 10 mujorin e vitit 2021. Aksidentet rrugore në 13.1% të rasteve në 10 mujorin e vitit 2022 kanë ndodhur si pasojë sjelljes së këmbësorit. Numri aksidenteve si pas sjelljes së këmbësorit është ulur me 28.7%.